Mirëmëngjes. Bashkia vazhdon të rrisë buxhetin, për 2024 buxheti arriti në 500 milionë euro. Dhe a e dini se sa është buxheti i strehimit? Se është për të vënë duart në kokë. Buxheti i strehimit ishte vetëm 190 mijë euro. Kështu që çfarë do presësh më dhe çfarë themi më për tjerë? Pas vendimin e fundit të Këshillit Bashkiak, kishin strehuar plot 3 familje. Përveç asaj, tani çdo familje që strehohet është patjetër një gjë pozitive dhe ne 3 familje për një vit. Shiko, çdo muaj ka projekt vendime ndryshme për ndihmat sociale që jepen, për bonuset e qirave dhe të tjerë. Ky është një diskutim tjetër për vlerën, dhe për numrin. Po në Bashkinë e Tiranës është situatë kaotike, sepse ne është mbledhja e distancës që nuk po arrim dot të kryejmë një mbledhje normale të Këshillit Bashkiak. Gjithashtu mbledhjen e fundit na kërkuan fjalën për interpelancë sepse ishin komplet në thyrje të rregullores Këshillit Bashkiak për mënyrën e trajtimit të mbledhjes, edhe prapë sërish kryetari i bashkisë nuk donte të diskutojë, nuk donte. Po, çmos ngjecin te skemat e kryetarit, do të them. Çështja është që jemi të tronditur nga numrat e një qyteti që ishte destinacion emigrimi dhe tani më është e kundërta. Sepse shiko, nuk duke trajtuar si ekonomist, nuk mund trajtohet më vetëm në nivelin mikro, por duhet parë edhe në nivelin makro. A e dini që shqiptarët janë të parët në Ballkan për kërkesat për azil nga viti 2013 deri në vitin 2024. Kemi qenë 91.670 persona që kanë kërkuar azil dhe 80% e këtyre aplikantëve janë deri në moshën 34 vjeç. Pra, është mosha më e mirë, janë të rinj dhe të reja, ato që sapo mund të kenë filluar që të krijojnë familje që të largohen. Gjithashtu jemi të parët në Ballkan për largimin zyrtar me letra, që janë 48.000 persona. Jemi të parët në Ballkan për uljen e regjistrimeve në ciklin parauniversitar, që është 268.271. Pra, nëse do flasim për censusin, vetëm kjo shifër e Eurostatit të tarzon gjithë censusin për sa i përket popullsisë, sepse fëmijë ke 268.000 fëmijë më pak në ciklin parauniversitar. Këta fëmijë nuk ikën tek pull, morën valizhet në krah dhe ikën jashtë shtetit. Këta kanë emigruar me familjet. Po, paktën me dy veta. Jemi të fundit për pensione. Pa diskutuar tani, pa i hyrë shumë detaje. Dhe e dini që 23% e të ardhurave për familje shqiptare shkojnë për produktet e shtortës. Në kohë që mesatari europian është 14%, po tani, dje po e diskutojnë edhe të protesta për të ndjerin Martin Sani. Po. Me ta baze morale, do i kërkojmë ne të rinjve dhe të rejave në Shqipëri që të rinjë, Legët shkojnë për bukë. Jo, ndërkohë që të rinjë po vritën në shkolla. Po bëja një analizë, hapa Google-in, kërkova fjalët kyç atentat edhe vrasje. Lajme pa fund, ke vrasjen e Martinit, që babi ndjerit ishte shef sallë, mame punon në shtëpjake, donin të largoheshin drejt Amerikës. Që dy thosh familjeve tjera që janë në të njëjtën situatë. Rrit, ketë edhe djalit në njëjtin fat si Martini. Kemi vrasjen e Klajdit Prendit. Ke atentat me vdekje i biznesmenit Eduard Reçi. Ke Fjodor Abasha, në fondin e gabuar, në momentin e gabuar. Pra, duhet shpallur emergjencë kombëtare, siguria në shkolla dhe siguria në rrugë. Sepse, është e vërtet, ne deri tani mund t'kemi thënë që arsyeja kryesore e largimit ka qenë arsyeja ekonomike. Shumë dakord për këtë pjesë. Po në qëfë se do bëjë një sondazh sot, cila mendoni që do ishte arsyeja kryesore e largimit? Unë jam i sigur që arsyeja kryesore do t'ishte siguria që kemi për t'ardhë.